Kristina e re e SPA ka nisur me një goditje të fortë në nivelet më të larta të politikës, siç është ajo e ish kryeministrit Berisha, liderit aktual të opozitës. Në rreth 500 faqe të dosjes për Berishën, hetuesit e strukturës së posaçme kanë renditur akuza të shumta, duke nisur me ish kompleksin Partizani tek VKM-t për hidrocentrale, qirat e apartamenteve dhe banesave të tjera, si dhe pagesat për studiot avokatis, për çështjen non grata e deri tek shërbimet shëndetësore që Argita Berisha dhe Amar Bërmaltezi kanë kryer për ish kryeministrin Berisha. Në dosjen voluminoze përfshihen të gjitha shpenzimet e kryera nga familja Berisha, dy fëmijët e ish kryeministrit, Argita dhe Shkëlzen Berisha, si dhe dhëndri Berishës, Jamar Bërmaltezi. Përveç dy fëmijëve, është hetuar në detaje çdo lëvizje bashkëshorte së ish kryeministrit, Liri Berisha, por edhe mbesave të tyre. Në këtë dosje, detajohet çdo lëvizje financiare që ka kryer Berisha dhe familja e tij. Në dosjen e SPAK, ka të dhëna të tjera që lidhen me shpenzimet që Argita Berisha dhe Jamar Bërmaltezi, por edhe Shkëlzen Berisha, kanë kryer si shërbime shëndetësore për të atin e tyre Sali Berisha. Përfshihen gjithashtu edhe detaje që lidhen me pagesa që fëmijët e Berishës kanë kryer për studiot avokatore për çështjen non grata në Britaninë e Madhe. Shumë pjesëtar të tjerë të politikës, zyrtar dhe ish zyrtar të lartë, janë aktualisht nën hetim nga SPAK. Të tjerët janë nën shënjestrën e SPAK për të hetuar, por ajo që pritet të shihet me shumë kuriozitet është nëse të gjithë zyrtarët dhe ish zyrtarët do të tetohen me po kaq rigorozitet e me kaq detaje sa Berisha dhe familja e tij. Nëse kjo ndodh, ndoshta do të shohim buxhet e Shqipërisë tek popullohen gjithnjë më shumë me politikan e zyrtar e ish zyrtar të lartë. Sidoqoftë, kjo vjesht ka nisur me një goditje të fortë në nivel ish kryeministri. Në radhë janë të tjera dosje hetimi të ish zyrtarëve në nivele të ngjashme, ish kryeministër, ish president. Do të shohim ndoshta shpejt se cili do të vi pas Berishës. Mirëmbrëma në Top Story. Padyshim fundjava është mbi ngopur me titra, tituj, headlines, thënë në gjuhë ndërkombëtare, sa i përket shifrave që ndodhen në dosjen e SPAK për çështjen Partizani apo për çështjen Berisha. Në një vend të varfër si Shqipëria, është e pritshme, gati normale që kur diskutohen qindra mijëra euro të kaluara për pagesa avokatësh, lobimesh, që ndoshta s'është ky rasti i lobimit, po mbetet avokati, për pagesa, le të themi, këngëtarësh në një moment, apo për pagesa smundjesh, etj., duket sikur politika nuk e ka dot kredon më të flasë për fushata, për moral, për solidaritet me më të varfrit. Ndërkohë që Sali Berisha flet për solidaritet familjar, duke konsideruar këtë një normalitet kulturor shqiptar. Shumë ka për të thënë për këtë dosje, por le të themi që kjo mundet të jetë një maj icebergu sa i përket ndodhive që mund të priten më pas nga SPAK. A është hapja e kësaj dosje dhe shkuarja drejt hetimit pasuror të ish kryeministrit, presidentit, sot kryetarit sërish të Partisë Demokratike, një precedent i cili i bie, le të themi, pragut për të dëgjuar porta historike shqiptare për gjithë kryeministrat shqiptar, njerëzit që kanë pasur pushtet politik të fuqishëm, të cilëve mund të shkohet kaq hollësishëm në detektimin, në diagnostikimin e pasurive të tyre dhe lëvizjeve të tyre. A do të jetë çështja Berisha një çështje e cila do të ngecet tek ca mijëra euro të kapura, apo në fakt do të kuptohet që ka pasur një korrupsion të paankimshëm në opinionin publik, apo do të mbetet kjo një dosje thjeshtësisht për të çuar amanetin e non gratës deri në fund në kuptimin e ndërkombëtarëve në këtë mes. Do përpiqemi sonte në Top Story të kemi analizën sa i përket çfarë SPAK-u ka, një qëndrim, le të themi, mendimi o opinioni të analistëve në Top Story, dhe të nxjerrim disa të dhëna të tjera të cilat ndoshta duhen parë edhe me fokusin jo thjeshtësisht të titujve, por gjithashtu dhe me fokusin e qëndrimeve, le të themi, realiste për një Shqipëri në të cilën ne dim që korrupsioni është një masë e caktuar dhe dënimi shpesh ka ndodhur për gjëra që nuk
përfaqësojnë korrupsionin konkret dhe real që ne kemi ditur për sa i përket politikës dhe thonë kjo nuk jam duke nënkuptuar as pak sa Liberishën. Mirë kam kënaqësi të kem studio Anila Bashën, mirë mbroma kënaqësi që je këtu. Anila Hoxha, mirë mbroma kënaqësi që je këtu. Arjan Curri, faleminderit që jeni në Top Story. Ervin Karamuço, faleminderit që jeni në Top Story. Nila Hoxhën po e nis sepse na duhen disa konkretësi sa i përket dosjes, çfarë nuk është thënë deri tani në publik, nuk do të them çfarë nuk është thënë. Por do më thuash sa më konkretisht kush janë faktet që ty të bëjnë të mendosh që SPAK ka bërë një hetim të thellësishëm dhe dinjitoz sa i përket një ish kryeministri dhe sidomos një figure politike 30 ca vjeçare si Sali Berisha. Pra kemi të bëjmë këtu me një hetim dinjitoz apo me një hetim i cili patjetër do të ketë një produkt. Unë nuk e kam përfunduar të gjithë materialin prej gati 500 faqesh, kam përfunduar gati 350 faqe, së studiuari dhe deri nga ky material që unë kam studiuar deri më tani, më shkruar një bindje se më tepër se sa një hetim penal për çështjet e veprave të korrupsionit dhe pasimit parave, SPAK ka kryer një hetim financiar, apo thënë ndryshe një veting ekonomik, jo vetëm ndaj ish kryeministrit Sali Berisha, po gjithashtu edhe ndaj çdo antarit të familjes tij, ku përfshihet djali i tij Shkëlzem Berisha, atëherë kur citohet se momenti kur Shkëlzem Berisha paguhej në zyrën avokatore të Argjita Berishës me një shumë prej gati 2000 euro në muaj, përmendet çdo deklarim pasuror i Argjita Berishës pranë DTKP-s, çdo deklarim pasuror, formularët e ish-kryeministrit Sali Berisha dhe antarëve të bashkëlidhur me të, dhe përmes këtyre kryhet analiza financiare përmes faturave, udhëtimeve, sa herë ka dalë ish-kryeministri i shoqëruar madje në një rast edhe me një ish-zyrtar të shtetit, për të cilin prokurorët e posaçëm e lidhin këto udhëtim me këtë shtetas pa e thënë troç, duke thënë se pikërisht ky udhtim nga kyret në sistemin TIMS, pasoi më pas një ndikim dhe një vendimarrje të zyrtarit. Por ajo që unë kam kuptuar deri më tani, të paktën nga studimi i fakteve, në fakt kam bajtë edhe shumë shënime për këtë çështje, pa bërë juristen, aty përmenden njerëz të cilët kanë ndikuar, thot SPAK, kanë kërcënuar zyrtar, ish ministra të caktuar, të paktën 5 ish ministra për të cilët thuhet shprehmisht se në shkeljet e ligjit bën këtë dhe atë, por ndaj tyre nuk ka asnjë vepër penale apo akuzë të atribuar. Në momentin që thuhet, për shembull, po sjell një shembull shumë thjesht. Në Sport Klubin Partizani, që thuhet dhe se ish zyrtari i policisë Erzem Breçani, kompania që përfaqësoi prej tij u plan vendos dhe ruan të garantonte të gjithë të territor, më të i thotë se u këqyrën të dhënat në kohën se çfarë pune bënte Erzem Breçani në atë kohë, dhe thot, vazhdon, argumenti rezulton që ishte shefi komisariatit nr. 2. Dhe në mjaft konflikte që ka patur midis banorëve dhe personave të tjerë, në momentin përpara se ndërtohej,